nën punë shtetit që ka punuar në departamentin e shtetit turk që në kohën e erinisë të tij që në 20 vjeç, është njëri i besuar i qeverisë turke, i shtetit turk, nëse po të bësh nën punë shtetit këto nuk është e lehtë, nuk është që të kesh lidhje me terrorizëm e gjëra as që bëhe ai person jo, po as fare fisi i tina, dhe ai me një pretekst të quajtur nga opozita, se sikur ky ka marrëveshje, marrëdhënie shumë të ngushtë me organizatën terroriste PKK, në një ditë të mëngjesit, pra dje në mëngjes, në orën 6:30 lokale turke, arrestohet në shtëpinë e tina dhe po ashtu edhe bashkia e tina e senior të beledijës si quhet Turqi, që është bashkia më e madhja e Stambollit, ku atë bashki në përgjithësi e ka fituar gjithmonë partia Erdoganit, e vetëm një herë që e ka humbur në marsin që kaluam zgjedhjet lokale, atë ka humbur shkaku ishte që partia opozitare GEP-a, partia popullore Republikane Turke me Dem Parti, me partinë e kurdëve, turk bën një koalicion për të panën shkruar duke bërë marrëveshje që ky profesor doktor Ahmet Özer të jetë kandidat i të dyve së bashku dhe ja arritën ta marrin me një vot shumë përpara edhe këtë bashki nga dora e Erdoganit dhe është një bashki shumë e rëndësishme për Stambollin, është bashkia më e madhe në Stambollin dhe në fakt edhe në Turqi është një bashki më e madhe se sa 56 qytete të Turqisë, me 1 milion e sa banor, ka mbi 700.000 votues dhe tashmë ai arrestuar, filluan protestat që nga kryetari i bashkisë metropolitane të Stambollit Ekrem Imamoglu, po ashtu edhe nga kryetari i Partisë Republikane Popullore Turke Özeli dhe dje ishte një miting shumë i madh atje ku ishte vetmja kryefjalë në atë miting ishte që Erdogan ti po lët loja shumë të pista dhe vetëm për të qëndruar në qeveri ku tashmë nga ana ekonomike, nga ana e drejtësisë, nga ana e policisë, nga ana e ushtrisë po e qënë në falimentim këtë qytet, ti vetëm për të qëndruar në pushtet po bën çdo gjë, sepse si dihet Fiori muaj më parë, vite më parë, sidomos të 5-6 vitet e fundit, qeveria Erdogan shumë partizë, shumë kryetar bashkish të partive kurde në jug lindje të Turqis, ja u ka marrë gjithmonë dhe ka emëruar kryetar bashkish njerëzit e besuar të vetë normalisht. Por së ndodhë të kjo në Stambol, në një bashkin më të madhe të Stambolit, kjo si pas opozitës, po se edhe si pas shumë ekspertëve të kësaj fushë, thonë që kjo është në fakt për të treguar, për t'ja trembur syrin edhe kryetarit të bashkisë metropolitane Ekrem Imamoglu, po ashtu edhe opozitës, sepse tashmë opozita ka dalë mbi 7 pikë deri në 10 pikë. Pra situata politike nuk duket as pak e qetë në Turqi. Jo, nuk duket as pak e qetë, dhe tani është duke folur edhe kryetari i opozitës, Özgür Özeli, dhe po e përgjason Erdoganin dhe lëvizjet e tij duke përdorur në thojza prokurorët special të tij. Sikurse thotë të ulemi tani në Berlin, thotë Hitleri me Stalinin, ato të hajtës që të lidhemi në gjithë bashkë dhe që po bëjmë atë, po sa e mërë forse në dora e bënë gjithë gjë për të qënduar në qeveri dhe opozita i ka anullu të gjitha programimet dhe i ka bërë thirrje të hapur. Erdoganit ka thënë që tashmë që tani, nesër pas nesër, se kur të duash ti, ne jemi gati për zgjedhje sepse popullit tonë do t'i japim sovranitetin që takon, sepse një kryetar bashkie, një profesor të nderuar që edhe ti i ke mbërthyer xhaketën para këtij profesori, si ka mundësi që tashmë është një terrorist, si akuzohet një tjetër dhe pse arrestohet ky rob, kur ai është një plak dhe ai mund të vitë me këmbët e veta në gjykatë pa justifikash ka dorë këtë. Kjo ishte gjithë ajo filozofia, por duket që agresiviteti në politikën turke tashmë ka filluar. Sokol, të falenderoj shumë për lidhjen dhe për gjitha detajet që ndave me ne. Të uroj një ditë sa më të mbarë. Ditën e mirë, gjithashtu dhe juve, faleminderit.